Chapocon, chapocon. É juiz da Messi, não? É por te capa com? Hajt kalzë, kalzë një herë çka është Messi. Por vaç. Pse? Do shtan. Çfarë kapiteni, ti kapiten më të dhom di gola, një gol. Po pse ky di gol s'u na japi? Ai gol mos më hap di kapiten. Ai ti. Ai po ka më smash në palicën të shat në ia. Mami. Mos më vizu se sa. Redi. No, që të maj, të rishë të mija. Të do, stua, po me sëmë. E që ka përëm saj majite? E, ja të adikojnë. Mu maja. Se mësi është një furë. Mësi është kapiten. Po përda, që kapiten po pa pas një kohë. E mësoj që amëtë? Për detalë në të do të shkola për asë i kampion botë. Mos e pitë në të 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 shumë guzinshme në ndrujtë që nuk kanë dhamë. Që kërë e me mami në shpje? Ju, se s'vi me rëgërshat me prej. Ju se pitë në apet, mos e që kërë. Se pitë në apet. Më dhe më afer portë. Qa është me si jam? Mos shtë 500 herë. Ato pak rrasë që ka qenë Argentina, ka qenë shumë kompletë, që më dhe më ka pasë. Qërë të u gëzu, qërë. Gjermat që të uksu! Po dhe se kam fitu, që me të bota? E jo, mëse është të djani. Vesh për ti do t'i kohë. Kome, kome thonë, me që jo përvatë, që që në drejtë e me si që ta. Të gjurim që e kapitini është, ma si e asë një kohë që me jopi. Qyshë, në morë, mësë me jasë një kohë. A kemi atë qukën? Po e sta atë qyrë? Që është dushë? Ose e një ka është atë qyrë? E kuptove? E dhe mu së shiretë? Rujte, me e se jashtë të pasma. O, balë brendë! Po qëtë më shtë... Zemënja kërë u bjullu... Koj, veç ka është pese? Që këto ta ka që Messi vërdova? Ose pështë të pëshën herë? Messi o kapitan, që ka ta? Vërdova, ka ka që u bjullu. Jo, Mesia! A mund të ndriti, e mund të ndriti. Pashtë në pashtë në shfajt shtajgëri të cilë në asurë. Jo, në shumë një të shtoti! Dë shtaj? Që se pleshë më rëdhe një të pesë të zilë? Unë me! Ose, me rëslamë. Ti që sa jeri tu, dhe ku me blive në Gjermanis, o nëngës! Pasin kodrimi të kështë të të ku me vli Ruben, pi Hollandës, edhe këti berë, Filip Lam, pi Gjermanis. Edhe më rësë... Po, Endret, Endret, a ti... Vesh me kupë Messi, pa që ta, edhe të gjithë lojtartë. Endriti ka thonë, Messi, unë e fukoj sëtë, se kur ju mbo me Sponjën, ka u Sponjën, ka ndështu këjtë ekipë, që u Sponja, zgënjim, ka thonë. Edhe këtë lojtartë ka zgënjim, ju kanë Barcelonës, edhe ma më shumë në Cezani. Ani, e që ka përmi në Cezani? Mosë e në Cezani, bravo.